O, hajde mirë se vjen. A je gjallë, burr? Po, more po si je Si ti? që knej pa të vi si ma kryeveni, burr, qysh je si je? Mirë, faleminderit, si je ti? Nam shka je ti? Mirë, A faleminderit. je gjallë, more burr? Mirë, mirë, qysh je ti? Kjo është një punëtore Mirë jonja. mbrama, mirë mbrama, mirë se erdhe. Si u gjasë? Si je? Si jeni ani mirë? Mirë, faleminderit. Nashta pe din se këna ardh, jaran. A, jo, se di, valla. I ke mush 30 vjet martesë, po m'duket. Po, edhe? A, tash të kallzon Jarani për publikun. Jaran, kë është dhëndërri joni, ne jem fisi Mihris, ju e dini që fisi jonë nuk vdes kurr, bijat na, kur t'i japmi, japmi veç për 99 vjet, Jaran. Fal. Ma nej hiq, Falamesh, Jarani. krejt se në t'i shka posat Jarani, kur të nismi mas betimit. Mas çdo 30 vjet kem drejt me ardhë me vetë bijën tonë, qysh po kalon, a po ban presion burri psiqik, a pi vonohet në aksham, bes perre, a pi alon encë, qysh a shkrun kontrat burr. Po me kontrata, a? Çdo 30 vjet vi me bojmë një të vetme, një konjt bijes më këthy të vetë mirë, s'ja kona rrin me ton hala. A mund me naj thirë Mihrin Jaran? Po, hajde Miri, A në atë koka? Hajde ta shohim Miri qysh je? kontratën. Di çka po thet, s'jam të kuptu. Jo, tash të kallzoj Jaran. Mirë, A si jeni jeni shnosh? jo? Mirë, faleminderit. Ule Mirë se që të keni vrëse. ardhur. Një që të farë bishti zhak, këtë që është këgja Hajde, gatë kaka. Mas tanin, se bishti është i jami, s'është i jote. Edhe unë e kam i farë bishti në po ma shkurt i vreduni. Mihri qysh jeni, ta vetë ti kitë bijen tonë për zdyt burë. Bukur, shumë bukur. Krejt rahat shnosh, Po, mirë, ka Platoni të që është. Platori është mirë. Ani shqyri ba selam, thujt folat ka bo Jarani. Mirë jemi rahat shnosh. Na jemi jo e dini që bijen tonë ja kemi dhonë për 99 vjet Jaran. Mas 99 vjete, 99 vjet Jaran shfrytëzoje si pronë, ban shka dush me to. Mas 99 vjete vi me marrën burr, qesëm të nder. Kush i plotëso kushtet e merr. E që shtë vrehan. Jo, jo, 99 vjet janë pak. Çka e ka thu? Qërë shka thet 99 vjet pak. O Jaran, të si e ka e din, a gjinja ma dojnë me pas një sahat, nuk dojnë ma shumë burr. Mas pari na jem shkojnë me betim se janë do regla, shkruan kontratë, s'guxojnë me bo shkeljen. Po, Do të betoheni se do ta thoni të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Betohem Se do ta thush të vërtetën. se do ta them të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Të lumt na jem. Mi, zoja Mihrije, po të tham se ty Mihrit kena thirrë gjithë të gjonja kur të qeshëm. Edhe unë me u mu betu? Të, Po. Ku më qeshit mu? Ke harru që i keru lëpë që proha. Po, mu betua, po. Betohem se do ta thush të vërtetën dhe Dhe vetëm të vërtetën. Po. Betohem, se do ta them të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Të lumt Miri, s'ka rrejt kur nejm. Me më kallzu pyetja parë. A ke të vedi shka fal? Jo, jo. Jo se ki drejt me ndërhy. Ja, tu A po dëgjoj. merr vesh ajo. Zotri Abazi, a keni tratu zojen Mihrije për gjatë tyne viteve martesë ndonjëherë? A mo drejt kallzo burr? Kur? Ja, kur hiç. Miri të uroj fat për këtë fat mirë e ty po të zo budall në em se Së shoncën e ka pas së në kësha nejt pa lu bisht pak shkruje krejt ato. Normal po shihet. Kur shkruje? A ju ndihmon Naimi ndonjëherë mi la enët? Po. Ju ndihmon. A ju ndihmon mi ba punët e shtëpisë? Po. A ju komplimenton? Po, veç rrallë, kisha pas qef ma shpesh. Mere këto si këshill. Ka tha ma shpesh? Ma shpesh. Zotri Naim, Më ju komplimentu, duheni, që ape merrni për keq, jo. ju duheni pra me komplimentu ma shpesh. Okej, pa problem. Po. Me fjalë që nxehet hamami Naimi, që grove. E di Naimi, hajtë. Anta po t'i lanë hala që shthëke. Po, tha. Po. A e kalojnë, po se mirë. s'po nishe bash mirë te. Po. Valla me që qelë traktoret e kom pas shurru veshi. Edhe një pyetje, vetëm edhe një pyetje e kam. Hajde. Në shtrat, Po, a ju ndihmon zotri Naimi mi ndru? po. Pampersin, a pjanë rënë t'ja pe hek vetë. A ke pampersa që shako? Jo bre, çarshafët. Se s'po sha, çarshaf po ka. Çarshafët, po stavët. Ma e forta është që kur shkojmë në shtrat i bojmë krejt bashk, edhe çarshafat i ndrojmë bashk. Ko, Shumë mirë, bravo. Shkruje që të bashk, jo, kës në shanë pe. Po, mirë, urdhër Ta tash. gdhonër e kam këtho, he, të lumë, taj babozi. A po të reha, po të bën Ja, presion psiqike. Ja. Era komva, pi vjen halo që shivike. Ja. Ja tash ju kam mësu na e pse një mo. Shpogën a pe bën halo. Pse po më vet mu për Naimin, vetë e Ja, është me ligj. Me ligj, me Me vet ai mua, ai e e bën betu, po, shpagën po. kjo, a? E bëj ke shpagën kështu edhe kështu i qakon qef sa ku me Po, po, rekja. pe ban, pe ban. E ban. Po. Slekat shkruje i Do me ban thonë, zotri Naimi i bën shpagën. shpagën. Sklekat, Ndiq në dy gishta, si Bruce Lee-a. a jeni ende në atë formë mi bë me dy gishta si Bruce Lee-a? Që tash ta ban me të tha, po se kem me drejt. Mirë, Mirë. mirë. A, po- a po të vonohet miri natën? Kafe, mos po shkon. E qa po ki qef ti, a me thonë po, apo a me thonë jo? të vërtetën, të vërtetën. Ë, edhe, edhe. Edhe, edhe, shkruje që të është. Edhe, edhe. Që ty edhe, edhe. Ki kujdes, 99 vjet, 99 vjet është e jutja. Ban shka dush, e ki ndërtim me letra se ti shkon pa leje, ndërtim pa leje ta kish ndërzu komuna. Ku kesh jaran, a po të vjen i rrum të shtëpia taz, që 30 vjet kush se ka pa me, vje- me lesh fytyrës. A po të vjen i rrum taz, po? Po, po. Një kimi mi dal dikon, veç fotografoja, qënaj me biber, se na vynë mostër për Qa që gjyq. kujdesshme jam, sa që qimet e zeza në për shpi, për shembull, ose në kerr, a në vetur qish po ki qef mi thonë, nuk ja gjej asnjëherë. Mërën shpinë të viqit fotografoe, veç ja mon ja bëj montazh, nxjerrën pare në gjyq. Dikon me të A gris, që aty krejt puna ko ka? dikon me të gris. Me nxon këto, a? Ha, një kimi m'ja gjetë kun, një vend me ta gris dikon, veç e ki sigurimin full Pa, e kasko. di, e di. Ke harru, nxjerrën pare për ti sot dosha, po merr vesh ajo. Një intervistë e kemi po, Naim, Atje në Shqipni keni thonë se keni bon dashuri në vetura, është e vërtet ajo? Po, e vërtet është, po ka njerë po duhet me nrru vend, bre. E, të lumë bon. E, a din Po ma kohën? mirë me ndru venin se me ndru grun. Bravo të kohë miri, një dua trokitje e roni. Ja ashtu se plasa. A po kerrin e ka gjipja i vjetër a i ria? Jo, vlla, u, u, u prish diçka, u se u duhet më nalë. Me drejt. Një që në nish me i parë dyra, ko po më duket. Vëni parë dyrë. A s'di se ku me hima më është veç. A ti shotën me shtia zë frymën ja, gjithë këtë njeri, ko po më E që shtë brean? Do me thonë, i, kry- i krytëm krejt. Qa s'pi munoj më shumë se po dihet që ekziston dashuria hala në mjet ti çifti, shkruje që ato, Po. edhe qa shofat që ti nrojnë bashkë mirë është puna. Edhe sa vjet na kanë met? Edhe 99 e pak. 60 vjet na jem Shfrytëzoje. shfrytëzoje. Urime u kof një duar trokitje. Bravo Naim. Bravo. Falni, unë tash eh, ju kisha kërku falje se kemi termine tjera, kështu që ju lumt juve për gëzime për jetën bashkëshortore. Çdo të mirë jetë, urime vitin e Edhe ri. 60 vjet grahi Naim, mos tani, mirë i ki punë. Natën e mirë.